Ebra, kjo ishte historia e Akilit e aktorit, po natyrisht që jeta jonë nuk mund të mbytet thjesht me këtë realizim filmi këtu në Portokalli, sepse ka njerëz. Havashmë, prapër fatos nanon? Jo. Ere on braqen? Jo, më jo. Pa për këmë qanë, pra? Po i qaj për vetën time. Havashmë. Po si? Pa kuru bë bëthajo të qash për vetën të ndeti. Se politikani e ti? Rija, tregore, bë filmat. Duke se për më fusin në shokakë. Kush, më? Do më thënë do më fusin politik. Kur, më? Di. Si ndodhi? Ja, unë po lëzë domino me një shokun ti Fasliun. Ha? Mbije celulari. Po? Halo, nga kryeministria flasim sa. Qa ti pjeti, unë e mbylla direkt. Çfarë thua, më budal? Po ke humbur shansin më të madh. Po Mojsiu duke luatur domino me një telefonat u bë president. E di, shoku agron, po nuk jam gati akoma për president, shoku agron, nuk jam gati. A, prandaj po qan, ha? Po, se gati për president, ha? Nuk jam gati për president. Po mirë, mirë, i shkall të largove, e mbyllë më një herë çapo duhet ku se gati. Mëra prapë, shoku. Ç'a thua? Thash këtë herë, thash, do ta fik fare. E fika fare. A, po që nga treguar i zgjuar. Po ç'a? I ra Fasliut. Shoku të tim, po. A... Të rëkojnë ty o që ati, pëtha. Jo, më jo. Sa po ju polozin domino? Po si s'polozin? Sa ishi dera tëre? 2-2 për mu, 2-2 ishim, parazitit. Sa thua, më bojit. Po ti, edhe ku luan domino, qanë besoj, e? Po jo, shoku a grënjo, po mërat celulari. Ne, se tra celulari dhe i ra ti. I ra Fasliut. Po? Ta shpo sa shpet më kapën. E di unë, lepër e kap qeverin me e qerre. Si ishte kjo? Qeveria e kap qerën me lepur. Qeveria e kap qerën me lepur. E, a shpet më kapër, shumë. Pra, shumë bukur, e shikoni, apa. Pa kështu është, po? A shpet më kapër. O, i zonjë, thash, nuk dua të flasë me kryeministrin. Kështu i thash. I dhe ti kështu? Po. Po kërë bërë ti, zoti, që ti bës flasësh me muë? Kërë bërë ti, bës flasësh me muë? Ta ma kështu, tha, ta ma kështu, tha. Sali Berisha? Po! Sali Berisha ta kështu? Ti e se, nuk sa gjë! Ha, po se... Ashtu më sa? Si? Kur bërë ti që ti... E pas ka... Më se pojme të lutem, pëse kam frikë. Pse? Po sa, kur fletot më të akullë... Po si... Po kur bërë ti që ti... O, atë në shokë, të lutem, më shokë agronë. Kur bërë ti që ti... O, të lutem, më shokë, të lutem, më shokë, sali agronë, që i këti. Po. Po, edhe kështu. Po, pastaj më ra celulari prap. Ha? Mo e sa pse do të flasësh me mua ti? I thash kam frikë. Nuk i thash kështu po. Ja the e kuptoj ai nga telefoni. Ha? Sa halli ke? I thash unë atij. Po. Erdhi dita që edhe Sali Berisha halle me mua, thash po qeni ki. Ça thua më bori dhe, po që ke kohë xhabur. Të mori ty ai për të qarë hallet e qeverisë me ty, ha? Sa halli ke i thash unë. Tha ti ke qarë për mikun tim Fatos Nano, tha. Ke qarë? Kam qarë, i thash. Përmbys biles. Apo qanë më mirë barkas. Po dhe në këmë kemi qanë shumë. Edhe kësu. Ti tha që ke qarë për Fatos Nanon, të gjithë shqiptarët i ka kuptuar që a ishi pasër, tha. Ashtu është. Aj sa ke qarë thibi les, je bërti pis. Si e ka emne shoku jo të tha mua për Fasli unë. Fasli e ka. Edhe unë kam një shok në gushta, a je ka Fasliqë. E pas me eqë i thaqë. Si dhe? E pas me eqë. Se kështu i thuet, e? Po, po, se fasit. E pa eqë me eqë i që pas vishë, e? Po, se halë i kejtë, thash. Do qash për atë, thash, që ta kuptoj dhe njëzit që a ishi pasër, thash. Të fshuajmë flakën që e kanë dezur ajo, thash. Ajo? Ajo? Ina Rama, prokuroria. Nuk ti gjënë, ti për mënderë, në ostaqë. Jo, jo, me që e the kështu me fjallë. Thash, nuk qaj. I the ti? Nuk qaj, thash. A kur bërë ti mos qash? Shme vëtë e pëse kua kërë. A kur bërë ti mos qash? Pa, ma më zi nuk kam fërë, të lutë. A bërë, nese, a mërë bërë për këshumë, fjallë për të kërë. Edhe më thash. Da qash. Po, të lutë e pëse kua kërë. Edhe do qash për mnikun tim, tha, që ta kuptu dhe ta kesh i pasër. Po, qapa unë për atë dhe dalja i pasër, thash, del dhe ti i pasër, more. I the ti? I thash unë. Aha. Po, këtu edhe? Shumë faleminderit, thaj. Jo, duhet të... Faleminderit, thaj. Po, pra, këtu edhe? Se nuk jam dhe unë i pasër, thaj. Po, pëse nuk jam dhe unë i pasër, mor ti që atip? Po, ti që i pasër ti, nuk e kështë futur Fatos Nanon 50 në pulk. Po, unë e mu këtu a Fatos Shose do ja publicitetet në prema. Tani kemi ja për tjetë problem. Pse kam për Fatosin ti? Po tani për Fatosin qatë për qepo shumë agro. Se knaqes për Fatos. Ashtu, a? A, knaqes për... E kemë formë relaxi, e? A, relaxo është, pa. Ashtu, e? Ha!
Ezi për fundit. Çfarë do ti nga mua? Tha ai. Tha ai, për tha ai, se më të... Sali Berisha. Tha, do t'a bësh për Shqiprin, tha. Ashtu? Jo, i thashu. Nuk e bëj. Do t'a bësh, tha, për NATO-n. Jo, i thash. Do t'a bësh për Shqiprin në moshën internetit. Jo, i thash. Do t'a bësh për 1 milion euro, tha. E ke hangër qa tip. E e korruptu qa tip. Nuk e bëj. Do t'a bësh 1 milion euro. Dua dhe toka në Porto Palermo. U bë. Ta gëzosh. Dua dhe shes ndërtimin në Tiranë. Kam dhënë urdhër në Tiranës. Ta gëzosh. Dua dalë Elbasan një kampion. Në asë një mënyrë. Champions League. Falendezim. A, kur do vitit atë që ajmë për atë të mëshë. Për Sali Berishën? Nuk di që, ti përmëndemë, nuk di që.